Përshëndetje edhe juve të gjithë që na përcillni nga galeria. Sepse regjimi i Millosheviqit me kishte ndjekur. Është e rëndë ta dëgjosh këtë akuzë. I nderuar kryetar i trupit gjykues zoti Smith, të nderuar gjyqtarë, të nderuar të gjithë të pranishëm, përshëndetje edhe juve të gjithë që na përcillni nga galeria. Dje në Kosovë u shënua 18 vjetori i pavarësisë së Republikës së Kosovës. Me 17 shkurt 2008, duke ndjerë rrahjet e zemrës të stërgjyshërve tanë, shpallëm Kosovën shtet të pavarur dhe sovran e demokratik. Dëshiroj që sot nga kjo sallë të përcjell urimet më të përzemërta të gjithë qytetarëve të Republikës së Kosovës për këtë festë madhështore. Të nderuar gjyqtarë, për gati 3 vite në këtë sallë gjyqi, ju i keni dëgjuar akuzat e prokurorisë dhe argumentet e mbrojtjes. Ju i keni parë faktet, ju keni dëgjuar të vërtetën. Është vetëm një e vërtetë që akuzat nuk qëndrojnë. Unë jam plotësisht i pafajshëm. Por e kam thënë dhe e them sërish, me bindje të plotë. Unë bashkëndjej dhe shpreh keqardhje për gjitha viktimat që kanë pësuar në Kosovë pa marrë parasysh përkatësinë e tyre etnike. Të nderuar gjyqtarë, në kohën e masakrave në Qerez, në Likoshan, Prekaz, në fillim të vitit 1998, unë isha student në Universitetin e Cyrihut. Unë nuk po bëja plane si ta merrja kontrollin në Kosovë. Po bëja plane si t'i përgatitsha provimet në universitet. I vetmi njeri që po bënte plane, plane morbide, ishte Slobodan Millosheviqi. Plane për një gjenocid tjetër, për një gjenocid të ri në Kosovë. Prandaj, si shumë qytetarë të tjerë kosovarë, Edhe unë, më herët, u detyrova ta lëshoj Kosovën. Sepse regjimi i Millosheviqit me kishte ndjekur. Ai me kishte dënuar në mungesë, me akuzën se kisha shkelur ligjet e tij diskriminuese. Më vonë, po i njëjti regjim do të dënojë në mungesë edhe presidentin Clinton, edhe sekretarin Albright, edhe kryeministrin Blair, edhe kancelarin Schroeder, edhe presidentin Chirac, edhe sekretarin e përgjithshëm të NATO-s, zotin Solana dhe të tjerë, dënime në mungesë. Prandaj duke i parë masakrat ndaj popullit tim, unë, si dhe shumë të tjerë, Nuk mund të qëndroja indiferent. Vendosa të kthehem në Kosovë, në pranverë 1998. Ky ishte vendim krejtësisht personal i imi, i askujt tjetër. Sepse nuk mund të qëndroja anash, ndërsa familja dhe populli im përballej me shfarosjen. Bëra atë që do të bënte secili prej jush. Nëse vendi juaj, populli juaj, do të përjetonte atë që përjetoi populli im. Për këtë jam shumë krenar dhe nuk i bie pishman asnjëherë. Të nderuar gjyqtarë, Prokuroria pretendon se qëllimi ishte marrja dhe ushtrimi i kontrollit të Kosovës. Kjo jo vetëm që është plotësisht e pavërtetë, tejet absurde, po është edhe thellësisht ofenduese. Është ofendim për kujtimin e mijëra heronjve që dhanë jetën për liri. Është ofendim për dhjetra mijëra viktima të pafajshme të vrarë gjatë masakrave. Është ofendim dhe e padrejtë edhe për përpjekjet e NATO-s dhe Aleancës Perëndimore me të cilët unë bashkëpunova ngushtë. Të nderuar gjyqtarë, më lejoni të përsëris një të vërtetë të përjetshme. I vetmi, amo bash i vetmi, kundërshtar i imi, i popullit të Kosovës dhe i botës demokratike, ishte Slobodan Millosheviqi. Është e rëndë ta dëgjosh këtë akuzë. Veçanërisht kur gjatë luftës, unë nuk e dija nëse do të isha gjallë prej orës në orë e prej ditës në ditë. Unë nuk isha i sigurt nëse do të shihsha familjen time, gruan time e djalin e sapolindur. E lëre më të ëndrroja të ushtroja kontroll në Kosovë. Në Kosovën e pushtuar plotësisht për rreth 90 vite. Fakti që disa prej nesh sot jemi gjallë është krejtësisht rastësi dhe fat. Unë nuk u ktheva për të rrezikuar jetën time për kontroll dhe pushtet. U ktheva në atdhe duke rrezikuar jetën time për liri dhe paqe. Pyetja që shtrohet sot është, marrja e kontrollit prej kuj? Kush? E vërteta është se kontrolli dhe pushteti ishin plotësisht, amo plotësisht në gjithë territorin e Kosovës në duart e hekurta të Slobodan Millosheviqit. Askujt tjetër. Shqiptarët nuk ushtronin pushtet, është paradoksale. Ata shtypeshin nga pushteti i Slobodan Millosheviqit. Misioni ynë si popull ishte i qartë, mbijetesa, liria dhe paqja. Unë nuk kisha fare iluzione. Por, shpresa e jonë e vetme për shpëtim ishte bota demokratike, Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Prandaj edhe tërë fokusi im ishte ndërtimi dhe forcimi i kësaj aleance. Për këtë qëllim, unë udhëtova në shumë kryeqytete për t'i bindur për kauzën tonë të drejtë në Bruksel, Londër, Berlin, Paris, Bern, Oslo, Vjenë dhe vendet e tjera. Por kudo që isha, isha në kontakt të vazhdueshëm me zyrtarët e administratës amerikane. Millosheviqi e kishte filluar luftën në Kosovë. Ndërsa ne kosovarët vetëm po vetëmbroheshim. Por luftën mund ta përfundonte vetëm NATO, askush tjetër. Dhe ashtu ndodhi. Po të mos ishte intervenimi i NATO-s, liri të Kosovës nuk do të kishte, nuk do të kishte as pavarësi të Kosovës. Prandaj pavarësia nuk ishte instrument për të marrë pushtet, por për dinjitet. Të nderuar gjyqtarë, kjo prokurori më thuri shumë lavde, e më ndau shumë tituj e grada. Por e vërteta është krejt tjetër. Unë nuk isha ai i cili e transportova rezistencën nga perëndimi në Kosovë. Unë iu bashkova rezistencës në Kosovë. Nuk ishte kthimi im nga perëndimi arsyeja pse UÇK-ja po masivizohej. Arsyeja ishte Slobodan Millosheviqi. Dhe askush ma bukur nuk e ka thënë sesa sekretarja e shtetit Madeleine Albright. Citoj. Millosheviqi me sjelljet e tij ndaj popullit të Kosovës është. Rekrutuesi më i madh i Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. UÇK-ja nuk ishte shteti, nuk ishte ushtri e një shteti. Ai ishte organizim popullor që po mbrohej nga një shtet agresor. Fakti që UÇK-ja nuk ishte organizuar ashtu siç pretendon prokuroria se ishte, nuk e zbeh aspak rolin e saj për lirinë e Kosovës. Nuk e bën kauzën e saj për çlirim më pak fisnike e as arritjen e pavarësisë më pak historike. Fitorja e Kosovës ishte më shumë politike dhe diplomatike. Suksesi më i madh i popullit të Kosovës ishte bashkëpunimi i plotë dhe besimi me Perëndimin. Ata na ndihmuan pikërisht, pikërisht, sepse e dishin, e dinin se kush ishim dhe çfarë qëllimi kishim. Unë me asnjë çmim, në asnjë rrethanë, nuk do të rrezikoja këtë aleancë me asgjë në këtë botë. Sepse ashtu do të rrezikoja vetë lirinë e Kosovës, do të rrezikoja ekzistencën tonë kolektive. Synimi ynë ishte paqja, nuk ishte lufta. Kur bota demokratike vendosi të thërrasë konferencën e paqes në Rambuje, ne iu përgjigjëm pozitivisht ftesës së tyre. Ushtria Çlirimtare e Kosovës ishte një nga tri grupet përfaqësuese të Kosovës në këtë konferencë dhe përfaqësues të pavarur të tjerë. Megjithatë, gjatë gjithë procesit në Rambuje dhe Paris, ne punuam si delegacion i Kosovës. Pranuam marrëveshjen e paqes, edhe pse ajo nuk i plotësonte të gjitha kërkesat legjitime. Por Kosova zgjodhi paqen dhe demokracinë. Serbia zgjodhi luftën dhe gjenocidin. Për të ndihmuar bashkësinë ndërkombëtare ashtu siç na ishte kërkuar nga perëndimorët, të tri grupet, Lidhja Demokratike e Kosovës, UÇK-ja dhe LBD-ja u pajtuan për formimin e një qeverie të përbashkët, që do të funksiononte deri në zgjedhjet e para të lira demokratike në Kosovë. Ishte marrëveshje për t'i bashkuar forcat dhe energjitë për një qëllim të përbashkët, lirinë e Kosovës. Sot, si mundet dikush të pretendojë se qëllimi ishte marrja e kontrollit të Kosovës, kur ne pranuam që bashkësia ndërkombëtare ta kishte fjalën kryesore në Kosovë. Pastaj që UÇK-ja t'ia dorëzonte armët NATO-s, siç ndodhi më vonë në qershor 1999, shtator 99. Pas kapitullimit të Millosheviqit, Kosova u fut nën administrimin e Organizatës së Kombeve të Bashkuara. Fakt i njohur botërisht. UNMIK-u sqaroi që në fillim se gjithë pushteti ekzekutiv, legjislativ dhe ai gjyqësor ishte në duart e tyre. Këto ishin rrethana krejt tjera. Më pas, unë punova me UNMIK-un dhe me partitë e tjera politike për të ndihmuar në zbatimin e mandatit në të mirë të popullit të Kosovës. Punova me strukturat e përbashkëta të UNMIK-ut. Të nderuar gjyqtarë, gjatë tërë kësaj kohe, i vetmi pushtet që kisha unë ishte pushteti i zërit tim. Dhe të nderuar gjyqtarë, siç e keni parë gjatë procesit gjyqësor, unë e përdora zërin tim për të promovuar një shoqëri shumetnike, tolerante në vendin tim në Kosovë. Unë u bëra thirrje serbëve lokalë që të qëndrojnë në shtëpitë e tyre dhe të ndërtojnë një jetë të re së bashku me ne. Edhe ata, pra serbët dhe komunitetet e tjera, sikurse edhe ne, ishin viktima të Millosheviqit. Nuk ishte aspak e lehtë të bëje këtë, pas tërë asaj që kishte ndodhur. Por ishte gjëja më e drejtë dhe më e duhur që mund të bëja. Kur në Kosovë po hapeshin varre gjithandej për mijëra viktima, mijëra të zhdukur nuk gjindeshin, mijëra pengje shqiptare ishin marrë me vete në Serbi. Dhimbja ishte e thellë dhe kolektive. Ajo që mund të bëja, ajo që po bëja, mund të kishte edhe pasoja fizike, por edhe elektorale. Por Kosova ishte më e rëndësishme sesa fati im personal. Pas hyrjes së NATO-s në Kosovë dhe largimit të forcave serbe, qytetarët e Kosovës nuk po luftonin. Ata po festonin lirinë e shumëpritur. Gjatë 9 viteve të para pavarësisë, do të thotë 1999-2008, ne ishim qytetarë të OKB-së në vendin tonë. Gjatë kësaj kohe, unë i bëra thirrje popullatës të kishte durim, të ishin tolerant, të bashkuar dhe të kishin besim te partnerët ndërkombëtarë. Pavarësia ishte fryt i aleancës tonë me botën demokratike. Pas pavarësisë, punova me Bashkimin Evropian, me SHBA-n dhe faktorë tjerë relevant për normalizimin e raporteve me Serbinë. Të nderuar gjyqtarë, ajo me të cilën u përballëm nuk ishte vetëm periudha e luftës. Ishte një shekull shtypje dhe apartheid. Traumat kolektive shkaktuan edhe ndjenjën e fortë të zemërimit dhe hakmarrjes, gjatë dhe pas luftës. Presidenti Clinton erdhi në Kosovë menjëherë pas lufte dhe na tha, ne e fituam luftën, ndërsa ju duhet ta fitoni paqen. Unë e mora këtë mesazh shumë seriozisht. E përdora zërin tim për të bërë thirrje për paqe, tolerancë dhe unitet. Gjatë pjesës më të madhe pas luftës, deri në shpalljen e pavarësisë, unë nuk isha në pushtet, isha jashtë pushtetit. Edhe kur era në pushtet, kam marrë me fitore elektorale. Por gjatë tërë kohës, unë respektova normat demokratike dhe rezultatet e zgjedhjeve. Dhe kurdo që partia ime ishte në pushtet, ishte gjithmonë në koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës dhe parti tjera politike shqiptare dhe jo shqiptare. Së bashku e bëmë shtetin, Kosovën shtet realitet. Por, të nderuar gjykatës, propaganda ruse dhe serbe nuk do të na falnin lehtë. Pasi dështuan ta delegjitimojnë pavarësinë e Kosovës në Gjykatën Ndërkombëtare të Drejtësisë këtu në Hagë, ata ia mësynë Këshillit të Evropës. Ringjallën pretendimet e tmerrshme për trafikim organesh. Pretendime këto që ishin hetuar edhe më parë nga Tribunali i Hagës, nga UNMIK-u dhe EULEX-i. Dhe ishin hedhur poshtë si të pabaza. Sapo u publikua raporti i Dick Martit si kryeministër i Kosovës, atë kohë mblodha përfaqësuesit kryesorë ndërkombëtarë, ambasadorët e Kuintit në Kosovë dhe udhëheqësit e EULEX-it. Kërkova dhe një tjetër hetim të pavarur. Ata premtuan se do ta heqin renë e zezë mbi Kosovën. E vërteta është që propaganda ruse dhe serbe manipuloi Dick Martin. Ai ra viktimë e fushatës së tyre. Ata e ushqyen me informacione të rreme dhe në fund. Tentuan edhe ta vrisnin për të, për të na fajësuar neve. Qëllimi ishte shumë i qartë. Të diskreditohej projekti më i suksesshëm politik dhe ushtarak ndërkombëtar në dekadat e fundit, storia e suksesit të Kosovës. Kur votuam në parlament, në parlamentin e Kosovës, për themelimin e kësaj gjykate, ne besuam se ajo do t'i trajtonte akuzat në raportin e Dick Martit dhe do të vepronte në përputhje me Kushtetutën dhe ligjet e Republikës së Kosovës. Në praktikë, as njëra as tjetra nuk ndodhi. Unë jam kritikuar shumë dhe kritikohem ende në Kosovë, pse mbështetëm themelimin e kësaj gjykate. Kritikët thonë se kjo gjykatë synon kriminalizimin e luftës sonë për liri dhe idenë e pavarësisë. Këtë nuk e kam besuar në atë kohë kur e votuam, por uroj sinqerisht që koha të dëshmojë që unë kisha të drejtë e kritikët e kishin gabim. Kjo prokurori në vend që të heqë renë e zezë Kosovës, kërkon t'ia zgjedhë diellin me një stuhi të zezë, të ashtuquajturën ndërmarrje e përbashkët kriminale. Shumë nga akuzat që kam dëgjuar nga kjo prokurori të nderuar gjyqtarë në këtë sallë, i kam dëgjuar edhe gjatë fushatave zgjedhore në Kosovë, ama janë bash të njëjta. Është e vërtetë e dhimbshme që kjo prokurori përpiqet t'i hedhë poshtë dëshmitë e zyrtarëve të lartë të NATO-s, Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Britanisë së Madhe dhe OKB-së në këtë gjykatë. Të atyre dhe njerëzve të tyre që ishin tërë kohën bashkë me ne në terren, që ishin sytë dhe veshët e Perëndimit nga Kosova. Për më keq, kjo prokurori pretendon se unë i paskam qitur në lajthitje gjatë gjithë kohës së luftës. Kjo është krejt qesharake. Si duket, kjo prokurori sërisht më mbiçmon më tepër se që meritoj. Nga ana tjetër, kjo prokurori lartëson në qiell dëshmitë e fabrikuara nga epoka e regjimit të Sllobodan Millosheviqit. Kështu, ajo e injoron edhe vetë të vërtetën. Të nderuar gjykatës krejt në fund. You've exceeded the, you've exceeded Ju ka 2 minutes maximum. Dhe tha që keni kaluar kohën që ishte të caktuar. Në Rambuje, unë mbështeta kërkesën që Tribunali për ish-Jugosllavinë t'i hetojë krimet e supozuara nga të gjitha palët, ndërsa nga përfundimi i luftës të gjitha kompetencat për hetimin e krimeve të luftës ishin në duart e ndërkombëtarëve, Tribunali për ish-Jugosllavinë, UNMIK-u dhe EULEX-i. Unë e mbështeta punën e tyre. Asnjë i akuzuar në Kosovë për krime lufte nuk ishte arratisur dhe madje asnjë xham nuk është thyer për kundërshtuar proceset ligjore gjatë 25 viteve të pasluftës. Pas shpalljes së pavarësisë, kur unë isha kryeministër i Kosovës, unë u pajtova që hetimet e pavarur për krime lufte të mbesin në duart e EULEX-it. Si president i Kosovës, angazhova ekspert eminent ndërkombëtar dhe vendor të gjitha komuniteteve për të krijuar një forum të drejtësisë tranzicionale për viktimat, Komisioni për të vërtetën dhe pajtimin. Por e vërteta është se drejtësia për viktimat nuk mund të ndërtohet duke ndjekur të pafajshmit. Pajtimi nuk mund të ndodhë me ndjekje selektive dhe një etnike. Të nderuar gjyqtar, fjalia e fundit, gjatë gjithë jetës sime unë isha përkrah popullit të Kosovës, në mbrojtje të lirisë, jetës dhe dinjitetit njerëzor. Gjithmonë duke u udhëhequr nga idealet perëndimore të demokracisë, barazisë dhe drejtësisë. Sot, në përfundim të këtij procesi, e kam vetëm një lutje të nderuar gjyqtar për ju, që vendimi juaj të jetë në përputhshmëri me Kushtetutën e Kosovës, ligjet, provat dhe faktet. Dhe provat e paraqitura e bëjnë shumë të qartë se akuzat nuk qëndrojnë. Prandaj, i vetmi vendim i drejtë është pafajësia e plotë. Ju faleminderit shumë.